që nga tetori i vitit të kaluar, gripi sezonal ka shënuar rritje të vazhdueshme. Vetëm në javën e parë të këtij muaji janë regjistruar mbi 6000 raste të prekura nga ky grip. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik shpalli epidemi të gripit. Duke përcjell situatën epidemiologjike me grip prej muajit tetor gjatë më sot, ka vërtetuar një rritje të numrit të rasteve javën e kaluar. Epidemia është shpallur pasi që është kaluar progu epidemik këtë javë. Numri i pacientëve të prekur prej një tetorit është 31000 raste, kurse vetëm javën e kaluar ka shku mbi 6000 raste. Në klinikën infektive të qendrës klinike universitare, në javën e parë të këti muaji, janë pranuar 34 raste me grip, 11 prej tyre në gjendje më të rëndë. Në muajin janar, nga 111 raste, të ndalur në mjekemuse, të ndalur për trajtim, kanë qenë 31 raste me peshë ose me tablo klinike të rëndë. Në muajin shkurtash që ne imë vishë duke muaj data 8, shkurt ambulansa e pranimit e qendrës klinike universitare, pra klinika infektive, ka regjistruar 34 raste, pra të tjera, me tablo klinike të influencës ose të gripit sezonal ose epidemik. Në klinikën e pulmologjisë thonë se ky lloj i gripit sezonal që është përhapur aktualisht, shkakton ndërlikime të mëdha tek të sëmurit në mushkëri. Komplikimet janë më të mëdha, duke filluar nga pneumonia, do të thonë kalja e mushkërive e cila shkon edhe me komplikim të këtij entiteti patologjik me prezencën e likidit langut në pëlhur, me seps edhe me probleme tjera kardiovaskulare. Në Institutin e Shëndetit Publik u bëjnë thirrje qytetarëve që të kenë kujdes të shtuar gjatë këtyre ditëve kur gripi është përhapur me të madhe. Ne kemi apeluar edhe më parë, edhe tani, që këto moshat të ndishme praktikisht, të cilat nuk janë prekur akoma nga gripi, të ruhen dhe mos të dalin në ambjente të mbushura me njerëz, në mënyrë që mos të ketë komplikime eventuale të gripit. Në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik u sugjerojnë qytetarëve që nëse kanë temperaturë të lartë, dhimbje të muskujve e barkëqitje, të paraqiten më njëherë tek mjeku familjar.